Berisha në kuvend në shtator, ambasador Jakim, ironike nëse partia do të haj barë për hir të një deputeti. Ambasadori Amerikane Yuri Kim takoj sot kryetarin e partisë demokratike Lulzim Basha, pas takimit Kim në një prononcim për gazetarët, tha se PD-ja do të hyrë në shtator në kuvend, por kjo kur të ndodh, tha ambasadorja, partia socialiste duhet të ngrihet mbi interesat e saj partiake. Përgjegjësia që liderët e partive politike kanë të shoqërohen nga deputetë që meritojnë përfaqësimin e Shqipërisë. Ndërsa komentoi dhe futje në kuvend të Berishës, i cili u shpallon grata nga SBA. Kim tha se një parti nuk mund të hajë bar për hir të një deputeti. Patëm një diskutim shumë të mirë me Bashën sot. Ishte në vijim të takimit që kemi pasur kur Reker ishte në Tiranë. Folëm për forcimin e marrëdhënieve Shqipëri dhe SBA, për rolin e rëndësishëm që Partia Demokratike ka luajtur në vendosjen e marrëdhënieve me SBA dhe rëndësinë që vendi të qëndroi në shtegun drejt Bashkimit Evropian. Është e padyshim fakti që roli që ka për Partia Demokratike ka luajtur është i domosdoshëm dhe po aq mirë që PD do të kthehet në shtator. Kuptojmë që PD dhe të tjerë kanë shqetësime në lidhje me zgjedhjet, por që janë shqyrtuar në raportin e OSBE. Do të jetë e rëndësishme që kjo gjë të bëhet në mënyrë domethënëse dhe ne do të mbështesim projektet për demokracinë. Partia Demokratike do të rikthehet në kuvend e rëndësishme që Partia Socialiste të mund të ngrihet mbi interesat e saj partiake. Përgjegjësia që liderët e partive politik kanë të shoqërohen nga deputetë që meritojnë përfaqësimin e Shqipërisë. PD të mendoj për të çështje, siç e përmenda më parë, PD ka luajtur një rol të pavëzhgjueshëm për ta nxjerrë këtë vend nga diktatura, nga komunizmi. Do ishte ironi historike dhe po aq tragjike nëse partia do të duhej të hante barë për hir të një deputeti të saj. Në fakt, shpresa jon është që partitë të vazhdojnë përpara dhe bashkëpunimi ynë të shkojë përpara. Për këtë arsye, ka vendime të vështira për të gjithë. Shpresoj që njerëzit të kenë mundësi të çlodhen në muajin gusht dhe të kthehen të freskët për ato që ka e ardhmja, ku shpreh ambasadorja Yuri Kim.